Jemi këtu në Izvor të Zveçanit te vendkalimi kufitar me Serbinë, që në bazë të marrëveshjeve të Brukselit do të duhej të ishte një vendkalim i integruar i kufirit, po për shkak se Serbia nuk respekton atë çfarë është dakorduar, edhe më tej ngelet i parealizuar. Por jemi sot 6 muaj e gjysmë më vonë për ta bërë përurimin, inaugurimin e stacionit të ri policor për mbikëqyrjen e kufirit, këtu në Izvor të Zveçanit në Republikë Kosovës, në një ndërtesë impresive, e cila ka kushtuar rreth 750.000 euro dhe ka një sipërfaqe të gjithmbarshme prej afër 4.000 metra katror, në mënyrë që edhe zyrtarët policor të kenë kushte të dinjitetshme të punës, por edhe performanca të jetë e një cilësie të lartë sa i përket parandalimit të kontrabandës dhe çfarëdo veprimtarie tjetër ilegale. Urime Policisë Kosovës dhe gjithë qytetarëve të Republikës.